Blokohet përkosisht urdhri presidenti Joe Biden që bëntodot e kompanive private që ka mbi një qim punonjës të vaksinohen ose të testohen qdo javë. Vendimi erdi nga gjukata apelit nërsa është pezulluar pasi si pasaj janë gjetur problemet të rënda statutore dhe kushtetuese. Peshtetet të uthequra nga Republikanët, Teksasi, Luiziana, Mississippi, Karolina Jugut dhe Utah, si dhe kompani private dhe grupe fetare që qenë quar këtë urdhër në gjukat, ku akuzoni presidentin Biden për të kalim të autoritetit të ti. Në një postim në Twitter, prokurori për gjithshëm i Luizianës, Jeff Landry, shkrojë se vendimi gjukatës ishte një fitore madhe për lirin e kriuësve të vendeve të punës dhe punojnësve të tyre. Ndërsa kriu i shtëpisë të bardhë u shprejë se Urdhri i vaksinimit të punojnësve të kompanive private, i cili dëmbullon të më shumë se 2 të tretat e punëtorve të vendit, do të vendos të një standart komtar të sigurisë në punë. Presidenti u shpres se punojnësit e në kompanice më dha do duhet të vaksinojnë plotësish dheri më 4 janar duke i quajtur imunizimin, rrugën e vetme më të mirë për të dal nga kjo pandemi. Kërkesa për të vaksinuar punojnësit ka hasu në kundërshti pasi si pas bizneseve atje nuk është kushtetuese që një president të imponoj një regull ka gjithë përfshires në barë kombëtar.